I akuzuar i për vresen e kënktar e semi, shteta si Kosovar Aziz Kelmendi, është lën i lirë me kusht. Gjukata penale e tiranës shpalli fajtor dhe dënoj me një vite 4 muaj burg për vresen nga pakudesia Kelmendin, por në bas të kodit të procedurës penale pezulloj vendimin dhe i dhe ati lirin, me kusht që brënda kësa periud dhe kohora i të mos kryu e asinve për tjetër penale, në të kundur do të rikthejt në qeli. Vendimin nuk është lejuar të filmojt nga kamerat e medjave, në ndryshim nga vendimet e tjera që zhvillohen me dyrë të hapura. Gjushtari që është Arben Misko ka qena i që ka dhënë vendimin për vrasin e këngtare Semi. Një seans më parë, Prokuroria e Tiranës kërkoj të revit e burk për biznesmenin Kosovar, duke ledzuar dhe skemën e njëjarjes. Që në fillim të shqurtimi gjysësor në dajti, avokatin mbrojtës i gelmendit pa ti kërkuar gjukimin e shkurtuar për klientin. Vetë kuj fundi gjatë deklarimeve në salën e gjyqit, pa ti thënë se u kërkon të dnjes familjarve të Elsinës dhe se vrasja kështë ndodru nga pakudesia. Elsina i dërësha njërë me emrin e artitemi, u tërhoj zvar nga automjeti kelmendit rëthorës një e të mëngjesit të datës 27 shkurt në parkingu në një klubinate. Ajo gjeti vdekje një dytë pasi qëndroj në gjendje kome, më 28 shkurt në spitalin në Tereza. Pas një gjaris, policia e tira arestoj Aziz Kelmendin, me të cilin viktima kishtë pasur një lidhje intime gati dy vjeqare. Natën e një gjaris, me syre kishtë pasur një grindje për arsuje gjelozie, grindje cila qoj e mindrit vdekjes.